Zbuloni shijen e vërtetë të flisë tradicionale nga duart e një zonje që e gatuan atë me shumë pasion. Sekreti i shijes unike qëndron tek pjekja me dru dhe saç, një kombinim i mrekullueshëm që sjell në kujtesë sofrat e bukura tradicionale. Çdo shtresë është një prekje magjike e shijes që rrëmben që në kafshatën e parë. Flia Premium, sepse një fli e mirë nuk përgatitet vetëm me duar, por edhe me shpirt. Porositni në telefonin 070 672 312 dhe nga zjarri i saçit vjen e ngrohtë në tavolinën tuaj.